Horoskopi ditor, e shtunë, 4 prill 2026. Dashi. Mund të jeni duke folur për strategji në lidhje me menaxhimin e parave dhe çështjeve familjare, i dashur dash, dhe është gjithashtu mirë për të kujdesur për biznesin në përgjithësi, pasi mendja juaj është gati ta bëjë këtë. Megjithatë, hëna e kalon ditën në sektorin tuaj të intimitetit dhe të kaloni pak kohë vetëm mund të jetë gjithashtu shumë e dobishme. Është një kohë e favorshme për të dëgjuar zemrën tuaj, pasi keni mundësinë të lidheni vërtet me dëshirat tuaja më të thella. Në vend që të vazhdoni me aktivitete të reja, merrni kohë për të eksploruar atë që keni brenda. Çështjet familjare dhe personale kanë tendencë të shkojnë veçanërisht mirë sot. Po mendoni në terma veçanërisht pozitiv, duke shijuar kujtime dhe aktivitete të mira që tërheqin vëmendjen tuaj. Ka të ngjarë të shihni lidhje kuptimplote që ju lejojnë të zgjidhni problemet dhe të zbuloni arsye dhe motivime. Demi. Ekziston një energji e lehtë dhe natyrale gjatë ditës në nivel shoqëror dhe mendor, veçanërisht i dashur Dem. Rrjedhshmëria midis ndjenjave dhe intelektit tuaj ndihmon në zbutjen e gjërave dhe mund ta gjeni të lehtë të komunikoni në të dy nivelet. Është një kohë e shkëlqyer për të korrigjuar problemet në marrëdhënie dhe për të sheshuar dallimet. Me hënën në shenjën tuaj të kundërt gjatë gjithë ditës, ju jeni më të vetëdijshëm për atë që të tjerët mendojnë për ju, dhe jeni më të adaptueshëm dhe më akomodues se zakonisht. Ky pozicion në përgjithësi ju jep një shtys shtesë në një nivel shoqëror dhe romantik, edhe nëse kjo do të thotë gjithashtu se planet tuaja personale janë përkohësisht në plan të dytë. Hapja sot mund të sjellë mundësi të reja në jetën tuaj. Një aspekt krijues Merkur-Uran thekson anën tuaj të gjallë dhe ju shtyn të ngjyrosni jashtë vijave. Pak spontanitet mund të bëjë mrekulli për humorin tuaj. Jeta juaj shoqërore përmirësohet dhe interesat tuaja rriten. Binjakët. Mund të dëshironi të ndihmoni ose të merreni me detyra praktike sot, të dashur binjak, me hënën në shtëpinë tuaj të 6 diellore gjatë gjithë ditës. Organizimi i jetës suaj në mënyra të vogla por thelbësore, me fokus në detaje, mund të jetë në fokus. Mund të jetë një kohë kur ju kënaqeni plotësisht duke i bashkuar gjërat. Tendenca është të flisni rehat dhe natyrshëm për çështje që më parë ishin të fshehura. Gjërat po rrjedhin pa probleme. Ju keni tendencë të mbani një profil më të ulët me këtë tranzit mujor dhe ju përshtatet mirë për momentin. Megjithatë, bisedat mund të çojnë në ide ose metoda të reja për të bërë gjërat që janë fuqizuese. Planifikimi në lidhje me punën dhe jetën në shtëpi është veçanërisht i shëndosh sot. Gaforja. Hëna është në shtëpinë tuaj të 5 diellore vetë shprehse gjatë gjithë ditës, i dashur gafore, dhe romanca, argëtimi, hobi, rekreacioni dhe angazhimet shoqërore janë më të mëdha se jeta për ju sot. Ndjenjat janë këndshëm dramatike. Nevoja juaj për disa aventura ose përvoja të reja, sado të mëdha apo të vogla, është gjithashtu aktive, pasi hëna në sektorin tuaj krijues lidhet me Jupiterin në shenjën tuaj dhe Merkurin në shtëpinë tuaj të 9 diellore. Idet tuaja dhe ndjenja e argëtimit janë të mëdha dhe të spikatura sot. Shmangni vendosjen e pritjeve shumë të larta për veten sot dhe lejojeni veten të eksploroni mendimet dhe dëshirat tuaja pa presion. Luani. Dita është e fortë për ju shoqërisht dhe personalisht, i dashur Luan, por gjithashtu mund të përfitoni nga shikimi brenda vetes tani, ku mund të gjeni shumë përgjigje për pyetjet e fundit. Hëna e kalon ditën në shtëpinë tuaj të 4 mbrojtëse diellore, duke nxitur nevojat tuaja për siguri, mbrojtje dhe familjaritet. Është një kohë e shkëlqyer për vetanalizë. Nevoja juaj për të vëzhguar dhe reflektuar është më e fortë se zakonisht, pasi përpunimi i ndjenjave dhe ngjarjeve të fundit duket i rëndësishëm tani. Dita është gjithashtu e përshtatshme për të marrë me çështjet e shtëpisë dhe familjes. Jeni të përqendruar dhe ambicioz edhe pse jeni gjithashtu disi në tërheqje ose të rezervuar në këtë pikë të ciklit hënor. Mbështetja mund të vijë nga prapaskenat. Virgjëresha. Virgjëresha e dashur, sot mund të jeni duke treguar një interes aktiv për të mësuar gjëra të reja ose për t'u lidhur me të tjerët. Mund të ketë projekte ose aktivitete të shumta që po synoni, por mund të mos jetë koha më produktive për shkak të kuriozitetit tuaj të fortë. Një aspekt krijues Merkur-Uran sot ju ndihmon të kënaqeni dhe të arrini në ide emocionuese. Detajet mund të kenë nevojë për vëmendje një ditë tjetër, por sot është e fortë për zbulim dhe frymëzim. Shpreha e vetes vjen veçanërisht lehtë sot, duke nxitur ngjarjet shoqërore ose raportin me të tjerët. Lidhjet kokë më kokë shkëlqejnë.
Këshilla të mira mund të shkëmbehen sot. Ju tërhiqeni nga mjedise dhe njerëz të gjallë, si dhe nga ide interesante. Peshorja. Sot është një ditë e mirë për të mbështetur në hënën që viziton sektorin tuaj të burimeve gjatë gjithë ditës, i dashur peshore. Kjo është gjithashtu një ditë e mirë për të folur në mënyrë racionale, të gatshme dhe të natyrshme për shëndetin, karrierën dhe punën. Emocionalisht jeni më të duruar dhe të gatshëm të përqendroheni në ndërtim sesa të prisni që nevojat tuaja të plotësohen menjëherë. Kjo ju lejon të shihni se çfarë është vërtet e rëndësishme. Sot është e shkëlqyer për të menduar se si mund ta përmirësoni punën ose të ardhurat tuaja, dhe bisedat rreth çështjeve tuaja praktike ose informacionit që hasni tani mund të jenë të dobishme në këto drejtime. Jeni në një pozicion të mirë për të marrë vendime strategjike në lidhje me paratë dhe biznesin. Të bësh paqe me të kaluarën të ndihmon të sqarosh ambicjet e tua. Akrepi. Bisedat janë pozitive dhe të orientuara drejt së ardhmes sot, i dashur akrep. Me humorin që keni sot, është më e lehtë të anashkaloni ose të minimizoni shqetësimet dhe personalitetet e vështira. Me hënën në shenjën tuaj gjatë gjithë ditës, mund të ndjeni një nevojë të fortë për vetë kujdes, e cila nuk duhet të shpërfillet. Gjithashtu, jeni veçanërisht të gatshëm të ndani humorin tuaj bujar me njerëzit përreth jush. Ka të ngjarë të ndiheni të lidhur dhe të angazhuar ose të dëshironi përfshirje. Idetë tuaja janë veçanërisht të ndritshme dhe krijuese, dhe është një kohë e mirë për t'u lidhur me nevojat tuaja emocionale. Ju besoni në veten tuaj dhe në përpjekjet tuaja tani. Shigjetari. Mund të zbulosh se po i ndihmon të tjerët dhe po e shijon plotësisht sot, i dashur shigjetar. Megjithatë, je pak më i tërhequr ose i prirur të qëndrosh pak më i fshehtë sot se sa zakonisht, me hënën në shenjën menjëherë pas shenjës tënde gjatë gjithë ditës. Zgjidhja e problemeve vjen aq natyrshëm sot sa mund të zbulosh se po i rregullon shpejt dhe lehtë gjërat që më parë të pengonin. Jeta familjare ose shtëpiake mund të jetë e gjallë dhe e dobishme. Ka energji të mirë me ty për të folur gjërat me të dashurit dhe intuita jote po punon fuqishëm për ty, mund të ndihesh shpejt rehat me ndjenjat e tua dhe me gjithçka që ndodh brapa skenave. Bricjapi. I dashur bricjap, sot mund të jeni të orientuar emocionalisht drejt çështjeve shoqërore ose aktiviteteve mendore tërheqëse. Sot tërhiqni vëmendjen në një mënyrë të këndshme. Sot do të ketë një energji miqësore që do t'ju pushtojë dhe ka të ngjarë të ndiheni më kreativ dhe të qetë kur bëhet fjalë për të shprehur veten. Mund të zgjidhni të rikuperoni energjitë dhe të rimbushni energjitë përpara se të lindin sfida të reja. Synoni të kapni mundësitë që mund të duken si pushim, rikuperim dhe relaksim. Sot mund të ndiheni më rehat duke u larguar nga veprimi ose situatat intensive. Megjithatë, dëshironi gjithashtu shoqëri intelektuale ose stimulim dhe shihimi i bisedave me njerëzit përreth jush, ndërkohë që i mbani gjërat të lehta, mund të jetë i kënaqshëm. Shfaqen mundësi për bashkëpunim dhe lumturi të përbashkët. Ujori. Cilësitë ose aftësitë tuaja udhëheqëse janë në formë të fortë sot, i dashur ujor. Hëna viziton shtëpinë tuaj të 10 diellore gjatë gjithë ditës dhe rrethanat që ju bëjnë thirrje të piqeni dhe të rriteni mund të shfaqen. Më shumë sy janë mbi ju se zakonisht, gjë që mund t'ju motivojë të bëni më të mirën tuaj ose të bëni më shumë përpjekje në atë që po bëni. Emocionet tuaja ndihen të qëndrueshme sot dhe jeni të prirur të përqendroheni në nevojat tuaja fizike dhe sensuale më shumë se zakonisht. Bisedat janë të thjeshta dhe të dobishme dhe gjithashtu mjaft të këndshme sot. Dita sjell energji të përgjegjshme dhe si rezultat e keni të lehtë të lidheni me prioritetet tuaja aktuale. Është një kohë e mirë për të ndjerë se keni arritur diçka të vlefshme. Peshqit. Idetë tuaja janë të mëdha sot, të dashur peshq, dhe kuptimi juaj i shtresave të një situate rrit vetbesimin tuaj. Mund të ketë një ndjenjë të këndshme shoqërie përreth jush dhe ka të ngjarë të ndiheni plotësisht të qetë duke shprehur si idetë ashtu edhe emocionet tuaja. Është një ditë e mirë për të shijuar të tjerët dhe lajmet ose informacionet hyrëse. Hëna e kalon ditën në sektorin tuaj diellor të aventurës dhe të arsimit të lartë, duke ju ndihmuar të ngrini moralin ndërsa ngriheni mbi streset dhe problemet e rregullta të jetës suaj të përditshme. Mund të dëshironi përvoja tërheqëse dhe një pushim nga rutina ose një ndryshim peizazhi. Kjo mund të jetë një kohë e mirë për të nderuar nevojën tuaj për një ndryshim peizazhi ose një përvojë të re në mënyrë që të mund të ktheheni në rutinën tuaj të përditshme më të rifreskuar dhe të motivuar.
Nëse ju pëlqeu kjo video mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziljes që të informoheni për videot më të reja. Për ju një like nuk kushton asgjë. Për ne është një ndihmë e madhe.